Pse vajzat e durojnë fukarallokun tek babai, por jo tek burri. Argumenti i parë është që me babain lidhja është gjak dhe kujtim. Ai është figura që ka rritur dhe dashuria për të është pa kushte, pavarësisht nëse kishte apo jo mundësi financiare. Ai ka dhënë gjithçka që ka pasur dhe kjo krijon një mirënjohje të përhershme. Ndërsa burri është zgjedhje dhe jo fat i lindur. Me të gruaja kërkon jo vetëm dashuri, por siguri, stabilitet dhe ndjenjën e mbrojtjes. Pra, pritshmëritë janë krejt të tjera. Argumenti i dytë është që shoqëria kosovare dhe jo vetëm i mëson vajzat që burri duhet të jetë mbajtës që të sigurojë jetesën. Në momentin që burri dështon financiarisht, kjo shpesh shihet si mungesë përgjegjësie apo ambicie, jo thjesht si fatkeqësi, ndërsa fukaralloku i babait shihet si rrethonë dhe jo si zgjidhje. Argumenti i tretë është që dashuria prindërore është e pandryshueshme. Dashuria në qeft është ndërtuar mbi ekuilibër. Pra, nëse burri nuk ofron më shumë siguri, shumë gra ndihen sikur kanë humbur atë që i mbante të lidhura. Pra, ndjenja e dashurisë është më e varur nga realiteti praktik, por ka edhe një anë tjetër, nuk është gjithmonë çështje materiali. Disa gra nuk e durojnë fukarallokun jo se duan luks, por sepse varfëria shpesh sjell stres, pasiguri dhe grindje. Pra, problemi nuk është vetëm mungesa e parave, por mungesa e stabilitetit emocional që vjen bashkë me të.